Protesta e opozitës me bllokimin e 6 kryqëzimeve kryesore në vend nga Lezhë në Fier ka shkaktuar kaos në qarkullimin rrugor dhe rreth të gjata automjetësh në disa zona. Ndonse e paralajmëruar, jo të gjithë arritën që të shmangnin bllokimin në rrugë. Disa drejtues mjetësh të bllokuar në rreth rrotullimin e Bredeshëshit në Elbasan thanë se nuk janë kundër protestës, por kundër formës së saj. Ato duhet të protestojnë, po jo në këtë mënyrë që na bllokojnë rrugën, ne punojmë gjithë ditën. Edhe të ashtë vëndomi dhe 3 orë këtë për ti këtë shpi, nuk më duket normale. Ditë për Maqedonia se nuk e kësha lytë komë fare të viktu, e kishtë etë. Iqë, ka 3 orë vi për Tiranë një këtu 3 orë më për duke. Nuk kishit lejmërim zotre? Jo, ku ta di unë Maqedonia që qarë dhe po të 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 Kush ka vjedh, qkohet gjithë, bëj burgu në ati. Tani, këtë gjarës duhet lejon, janë jashtë lishme, blokohen rrugët. Si mund bëhat, tjertë janë lotë në puna. Ja, këtu Shqipërin ndodhin këtë gjarë, nuk e di. Drejtë dali në bërsheshe, si që kam bërë vene tjera, në qendrë qytetit, ku lejohet. Këtu, do iki tjetëri, do iki në Maqedoni, do iki në Greqi. Shlej ka i të rikëtu me familje. Në Bredeshesh ishte dhe nyja më problematike, sa i takon qarkullimit për shkak se mungojnë rrugët dytësore, për të mundësuar qarkullimin. Në zonat e tjera, policia devijoi trafikun drejt rrugëve dytësore, duke shmangur bllokimin total të qarkullimit.